Ju kujtojmë se po flasim për prostitucionin, për të cilin shteti shqiptar të vë prangat, të nxjerr edhe në televizor, madje të dënon edhe me burg. Ndërkohë që nga ana tjetër, me 50.000 lekë ti kryen punë. E ke një orë në dispozicion. Po, tani një pyetje kam. Po 7 minuta. Sa lekë kushtojnë? Oh, tani po duhet të themi pas dhe ti pyesim. Gjithsesi, ta kryej unë këtë porosi kur të shkoj në darkë në shtëpi, nëse janë te shkalla do t'i pyes aman 7 minuta. Aman se jam kurioze ta di tani, jam kurioze. Pa, ta bëj një pyetje tjetër unë? Po tani u hap krau. Boje, jepi. Pse çmimi një orë seks me një prostitut është i barabart me çmimin e votës? Ue, ue, ku të shkon mendja? Po ku ta di unë? Mi, se kam ide fare. Mi, ta formuloj ndryshe pyetjen. Atëre, në këto zgjedhje që bëm, vota u mor me 50.000 lekësha në dorë, apo... A, nuk e kam ide, nuk e kam ide fare, se unë nuk jam marrë ndonjë herë as me shitblerje votash, as nuk e kam ide se si funksionon rrjeti i prostitucionit, unë di vetëm një gjë, që në mes të Tiranës, prostitucionin e ke sheshit. Atëre, të dashur teleshikues që të mos keq kuptohemi. Prostitucionin nuk është sheshit vetëm në mes të Tiranës, por është në të gjitha qytetet e Shqipërisë, sidomos në zonat shumë të populluara dhe do ta shohësh se çfarë ndodh në Durrës. Kurioze jam. Kapej çik.